Në mbledhjen e sotme të Këshillit të Sigurisë është marrë vendim që t'i propozojë qeverisë të shpallë gjendjen e krizës në gjithë territorin e shtetit. Sot mbajtëm seancën e 10 të Këshillit të Sigurisë e debatuam për gjendjen me COVID-19. Situata është serioze. Gjendja është shumë më e keqe se sa gjatë valës së pranverës. Në këtë drejtim pas një debati ku morën pjesë të gjithë, Këshilli i Sigurisë vendosi që t'i propozojë qeverisë që të shpallë gjendjen e krizës në afat prej 30 ditëve në territorin e gjithë shtetit. Ndërko, Kryeministri Zoran Zaev deklaroj se mësë voni deri nesër do të mund të shpallë gjendje krizës në gjithë territorin e vëndit. Zaev tha se nuk përjashtohet mundësia për orë policore, por kjo është në kompetencë të komisionit. Mësë voni deri nesër në mbrëmje do të mbajmë mbledhjen e qeverisë dhe besojmë se do të shpallim gjendje të krizës. Gjendje e krizës nuk nënkupton edhe orë policore, por nëse do të ketë nevoj, do të miratohet edhe ajo. Pas rekomandimit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare për të shpallur gjendje krize, Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe tha se pasi qeveria të shpallë gjendjen e krizës, autoritete do të mund të shfrytëzojnë edhe kapacitetet e spitaleve private dhe kuadrët që punojnë në këto institucione. Po do të kemi në dispozicion edhe kapacitetet e të gjitha spitaleve private, poliklinikave private si dhe kuadrit që punon në këto vende. Sot për shkurtë kohë do të bëjmë analizë me gjithçka që posedojmë dhe së bashku me kapacitetet shtetërore do të realizojmë plan për punë, deklaroi me stjerash Filipçe. Ndryshe Pendarovski tha se shpallje eventuale e gjendjes së krizës nuk ka ndonjë lidhje me orën policore.